Qeveria kanadeze po synon të përshpejtojë zhvillimin ekonomik përmes një pakete të re shpenzimesh që arrin në 10 miliarda dollar. Në dokumentin për 167 faqesh, të titulluar Canada Strong for All, parashikohen rreth 37.5 miliard dollar shpenzime të reja, që arrin në 54.5 miliard dollar në total, duke përfshirë edhe iniciativat e shpallura më parë. Një nga shtyllat kryesore të planit është krijimi i një force të re punëtore, me synimin për të punësuar deri në 100.000 punëtor të kualifikuar deri në vitin 2030, për të përballuar kërkesën në ndërtim dhe projekte infrastrukturore. Ministri i Financave, François-Philippe Champagne, deklaroi se Kanadaja ka kapacitetin për të përballuar pasiguritë globale dhe për të ndërtuar një ekonomi më të fortë. Megjithatë, pavarësisht rritjes së ardhurave, deficiti mbetet shqetësim. Ai parashikohet të jetë 65.3 miliard dollar në vitin fiskal 2026-2027 dhe të ulet shumë ngadalë në vitet në vijim. Dokumenti përfshin edhe plane për krijimin e një fondi sovran kombëtar, që synon të japë qytetarëve pjesëmarrje në projekte të mëdha ekonomike. Sa i përket kostos së jetesës, masat janë të kufizuara. Ndër ndryshimet kryesore është ulja e kontributeve të pensionit, që pritet të kursejë rreth 133 dollar në vit për një punonjës mesatar. Në të njëjtën kohë, kostot për shërbimin e borxhit pritet të rritet ndjeshëm, duke arritur në rreth 81 miliard dollar deri në vitin 2030. Plani është kritikuar nga opozita, e cila e akuzon qeverinë për rritje të shpenzimeve pa adresuar në mënyrë të mjaftueshme krizën e kostos së jetesës. Pavarësisht kritikave, qeveria me shumicë pritet ta miratojë lehtësisht paketën, ndërsa synon të çojë përpara agjendën e saj ambicioze ekonomike.